Rruga e vjetër Durrës-Shijak është në përkeqësim gradual prej vitesh. Me gjithë premtimet të bëra kryesisht në fushatë elektorale, ajo është lënë jashtë kujdesit shtetëror. Degradimi i asfaltit pa mirëmbajtur dhe gropët e shumta që janë hapur në të janë bërë shpesh burim aksidentesh, si dhe shkak i amortizimit të përshpejtuar të mjeteve që qarkullojnë në këtë aks të harruar rrugor, që përdoret rregullisht nga rreth 50.000 banorë të zonës disa herë në ditë. Kjo i ka qarruar banorët të cilët kanë dalë në protestë në orët e mëngjesit, duke bllokuar rrugën me mjete rrethanore, si objekte betoni, vazo lulësh, kosha prerësh, si dhe objekte çfarëdoshme. Policia ka ndërhyrë për të larguar objektet bllokuese dhe ka debatuar me protestuesit, të cilët kanë qenë mjaft revoltuar për gjendjen në të cilën është lënë kjo rrugë. Një nga më aktivët që ka debatuar ka qenë një emigrant i kthyer nga Italia, i cili ka shprehur indinjatën e tij se si trajtohen taksa paguesit vendës nga shteti i tyre. Banorët kanë theksuar se do të rikthehen përsëri nëse nuk ndërhyhet për stabilizuar gjendjen e kësaj rruge. Nuk e çaj.